Trans, a doni trans apo kar burri, qa doni, Zoti e di. Zoti e di se qa dun këta. Nuk ndihmojnë femrën me dy fëmijë. Ndihmojnë transat, do blej buzkuq burri. Burrit i duhet buzkuqi. A femra të ndyra. Ju bofshin kalamaj transa inshallah, o Zot ja rebi. O zero shpirt. Ka ru dy pistoleta me më quaj zemër. Aman o zemër se jam pa qef, të lutem, jam nervoze. Aman. O zer, dy pistoleta, oj gru. Se mi kelon për gjysëm. Hajde. Hajde gru se një kë janë. Kush do e çoj giftin e parë për sot? O user! Pistoletat më gru! Të kam bo dhe follow më goc! Qyqa më gru! Ma posso sapere cosa avete? Che mi ha bloccato, non posso, non mi sblocca. Io mi voglio il suo telefono così. Ka blloku shoqja vet. Mati, daglielo un minuto, dai, solo un minuto. E ka blloku shoqja vet. Lot. Hajde 1000 pikë, oj cmi, më ndihmoj qik mi zemër, të kam shpirt. Më duhen 5 pistoleta, të kam zemër. Mos gjuj për mu, gjuj për kalamaj, se janë qina. Safi, vuoi scrivere dal mio cellulare? Qa ngoca, e ka blloku shoqja vet. Ty pa të bllokoj shoqen, mu më bllokojnë dashnorët. S'don asnjë. Bllokoj njoni, blloko tjetri, bllokoj njoni, blloko tjetri. Që janë robt. A të keqen unë ty falinderit o shpirt. O të rrush o shpirt, edhe tram ka ngel për galerin. Ama gjuj për fëmijët i blejnë a gjo o zemër. Vaj, lesh mu, mu s'më do njeri, e di. O të keqen unë ty, edhe tre pistoleta për gjuj o shpirt. O të kam zemër, të dua. Shi ta tregoj gocën time. Safi, vieni un attimo qua. Sto facendo una cosa. Vieni solo un minuto. Vieni col cellulare, vieni. Shi goca ime. Asnjë s'më donë. Aman dhe tre pistoleta o zemër. Cosa? Vieni solo un attimo. Vieni a salutare la mia amica. Shifa o icmi sa e bukur e kam gocën. Po është me nerva. Zoti, o të fal Zoti inshallah. Mua. Chiedile scusa amore, digli non lo faccio più. Per favore, ti voglio tanto bene. Zitta. Digli queste parole. Ti voglio tanto bene, non lo facciamo più, ci manchi tanto. Digli così. Vedrà... Aspetta, ci penso Unë, vedrai che ti perdona. io. O icmi ton kësha zemër në shpirt. Lei mi fai così. con- Isha edhe ke edhe 5000 elma oj zemër, ama për kalamajt i blej një kullore. O të fal Zoti inshallah, se më plotësove galerinë. O zonë me shoqen e vetë, mo, ngeli të qajt. Mas 5 vjet do shqaj për dashnorët edhe kjo, o Zot, edhe 5000 elma në shpirt, po i pate. Ton ksha zemër në shpirt, po i pate, këto 5000 elma, ti blej një kullore. Të lutëm. Të lutëm dhe 5000 elma, o shpirt, të lutëm. Këta zemër të keqen, inshallah, dhe këta nuk të kërkoj mo pastaj, nuk të kërkoj mo. Nuk të kërkoj mo, këta. Aman, po mi gjujt edhe këto jam shumë e lumtur, nuk t'i kërkoj mo, për Zotin. Nuk të kërkoj mo, të kam zemër, të lutëm. Të lutëm. Po bollë se kam dy kalamaj, unë bollë, mos ta çani bythën. Aman, po i pat edhe 5000 elma, të kam zemër. Po i ti bëj follow. It's me, do të bëj follow zemër. Aman, mi plotëso 5000 elma, nuk të kërkoj mo. Të bëna follow, e ke privat. 5000 elma, ti ke objektiv, nuk të kërkoj mo, të kam zemër. Për Zotin. Hajde, tre lule, tre lule. Aman, oj, it's me, të kam zemër. Aman, o shpirt. Ah, okej. Qia ropt. Kujto se bë akullore 1 euro. Ku ka 1 euro? Unë jam në Itali, o cara. Tre lule. Tre lule, tre lule. Aman, o i cmit kam zemër, aman. Tre lule. S'më do njeri, mor ja qifsha rob, s'më do njeri. O i cmi, ma le një koment mi zemër. Të majnë e shpresë apo jo ke ty? Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Aman e sa gjynav goca ime. Ku ka 2 euro këtu mo? Ishe në Marok, bon të 3 euro gjys. Marok, 3 euro gjys, jam abit. E nuk ma futën nëse e kishin shkujt aty me çmim. Si ka mundësi? Si ka mundësi 3 euro gjys në Marok? Shumë shtrenjt. Se di që janë gjithë turista, pranoj. Shumë shtrenjt. O njerëz, mund të më thoni si ti like këto Victoria's Secret se i kam prish gjithë brekët e mia me xixa. I kam prish krejt, a kanë hik gjithë xixat, sutjena të gjitha. Nuk di ti laj. Më thoni si ti laj, si i runi ju kush i ka këto. Unë i kam prish krejt, a i kanë hik xixat gjitha ne. Më thoni kush di ti laj. Oj, cmi, a je këtu o shpirt. Oj, cmi. Me dorë, me dorë. Kush i la me dorë? Brekat i la me dorë, sutjenat me dorë. Po 40 gradë më i laj 40. Qjaro. Po ku i hikën ajo, burë, unë du ma shumë. U, do vikan dy. Dy do vikan. Një prish, i kanë hik gjithë xixat krejta. Matti! Vai a prendere la spesa, dai, muoviti! Po ku lam brekët 15 minuta mi gru se majnë erë. Erë pidh. Vai, më fani për shprehjen, ë. Lo sai il numero, eh? Vai. Hajde grupi, oj, si mi aman, mi gru se kam marrë gjujt ato lek për pazar, qia. Io avevo scritto pure sblocca il film. O shoku, do në video po jo? Sblocca il film. Ed è O gjuj gifte, mos fol shumë. A, se s'më do njeria që i fsharo më më pjell. E zauri, no, no. E, pizzat kanë marru. Oh, qualcuno può dare a aiutarmi? Sono tipo quattro borse. Mettile là. Prenditele tu, sei giovane, amore. Sei giovane. Mi hai aiutato. Një sekundë se dhe pazare. Oh, Allah. Mi dovete aiutare, eh? Se no non si mangia. No, io che si mangia. Mi dovete aiutare. Waffle. Ok, aspetta. Oh, çfarë muje këtu, qjerot. Ta fiki air live në trukulloj pazarin që të bëj. Questi qua sono tuoi, mamma. E kapa 40% që non. Dy, ah, 6 minuta. Dy veta follow, dy veta follow, dy veta follow. Ah. Do e alca gjona se janë skadume. Do e alca gjëra janë skadume. Qifsha motën. Bli buke skadon frigë aty. Video nuk kam nerva. Ik s'kam nerva të tregoj bukën time juve. Ragazzi questo pane... No, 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 non lo mettere qua che questo pane è scaduto. 8 qershor, qa date jemi tani? 8 qershor, Questo qua 18 maj, very Karin. barra 8. Allora, tira fuori. Frigo. Un attimo, un attimo, che sono nervosa. Perché? Metti sta bottiglia in frigo. Ma ti apri qua. Di lato, mettila di lato. Dobbiamo buttare delle cose che sono scadute. Nuk e mbyll dot live-in sepse do të plotësoj 40%-shin, qifsha robt. Là dentro. Po gjuni më në gjë se jam me kalamajt e mi. Favore. Io! Hello. Mangiate e non buttate un cavolo. Non è possibile, te lo giuro, se vedo un altro piatto in giro o carte, non so cosa succede, non vi do più da mangiare. Giuro, giuro sulla mia vita. Giuro, guarda, guarda, cos'è sta roba? Cos'è sta roba? Io ho usato come piatti. Come piatti lo devi buttare. Si butta, si butta, si butta. Io non sono una donna delle pulizie, capito? Mamma mia. Cos'è? Shannon. Butta. Adesso aspetta. Dio buono. Chiudi il frigo, chiudi il frigo. Hajde gjuni në gjë grupi, forza. Allora, cosa c'è da buttare qua? Ah, boh. Guarda quel latte se è scaduto sotto. Il latte, che giorno è? Latte. Che mi sa che è un po' vecchio. Scaduto. Dammi qua, è sopra. 14 10 aprile, butta via, Dio buono. Kanë skadu gjërat, qia robt. Aprile. Non è possibile. Ok. Marmellata anche, forse. Ma chi è che parla? Alina. Era l'amica di Ah, Sofia. ok. Ho tolto il microfono. Allora, aprite i sacchetti. Sì, gjuni. Po më gjujnë se kam fëmijë o të qifsha motrën. Do kisha mbyll live-in po edhe 3 minuta. Edhe 3 minuta. Aspetta, c'è la forbice, dov'è la Era qua ieri, è una forbice grigia. Dove cavolo è? Ok. Po gjuni më në gjë për fëmijët, o qelbanik të mutit. Aja. Faccio io, mamma. O të keqen mama jote ty, o dolcezza. Mamma, Oj dolcezza. tieni. Aspetta, no, no, togli i cartoncini. Come cazzo? Che Togli i cartoni delle pizze. Perché occupano troppo spazio. Aprilo. Faccio. Aprilo. Eh, sto aprendo. Apri. Bon pazar, po bëjnë si afrikanët janë të bo. Wow. Ok. Allora, Ghiaccioli. metti i ghiaccioli prima. Grazie. Nutella. Dammi la ca... Metti i ghiaccioli, Mattia. Dai. I ghiaccioli, infilali. Ho preso la Nutella falsa perché siamo poveri, va bene, in questo periodo. Non è vero. Noi non poveri. Tieni. Sì, bravo, togli il cartone. Giù, giù. Chiudi il freezer, chiudi il freezer. Ik my god, special Nutella, gjitha jot. Hec. Metti a te, Sofia. Bimbi, c'è da pulire un po' il frigo. Sofi, no, mettilo in alto che c'è da pulire un po' il frigo. Jo, e mora vetë unë atë. Mammina. E zova vetë se s'kam lek. Mammina. Mettetela sotto l'acqua. Là, sotto, sotto. Sotto! Sotto! E l'acqua piccola è mia, eh. Voi usate quella grande. C'è carnazza poi se s'kam lek. Ik my god. Infila, Matti, dai, infila. Matti, puoi spingere, sai, le mani usale. Ah. Non usarle per il telefono, butta, dai, chiudi. Chiudi. Prosciutto. Mettilo lì sopra, sopra, sopra. Po gjuni më në gjë qifsha romon pidh. Pane qua. Poi? Acqua. Tieni. Po ik më se s'kam lek, mos më qani karin. Lili, gjuni u giftet ja blejnë hotelën, mos më qani karin. Dove sono forbici? Forbici, qua. Chiudi il frigo. O Bobby, o Bobby, vieni qua. Bobby me 100 pik nuk e blej një kullore fëmijëve të mi, o Bobby, hajde. Hajde mos e gjuna. Taglia. Perché tu non s- Kena bo pazar barbonash. Mamma, non abbiamo soldi, amore. Panzerotti. Spostati, Mattia, spostati che non riesco a vederti là con le mani. Oddio, Dio. O, Bobby, gjuj mër dy aviona. A mano pur bëj 50 herësh, o Bobby. Paska ngel pa lekë. Mettila dentro. Sofi, vieni a chiamare un attimo Bobby che ci butta un regalino. Vieni. Di Bobby. Anche oro ciocco. Di Bobby. Dai, Bolla, vari carna, mamma. Bobby. Boj. Pas ke marrë fund. Ciao, bol. I le brekat ku, ku të kanë qirë të grunë, mirë ta kanë bo. Hajt. S'ke zemër ti. Jenny. Mirë po për mu, po për fëmijët. Për mu, vaj, la. Chocolate. Chocolate. Me pas ngel më gjush ti, vari Karen. Coca-Cola. Allora. Piano. Uff, pesante, mamma. Mozzarella. Ha, Bobi! Qifsha mby. Non mi toccare le lattine, sono mie. Bevi dalla bottiglia. Sono mie. Non me le devi toccare. Beviti dalla bottiglia, te. Hajt. Cosa sono? Hamburger? Jeni mësu mirë ke unë ju. Ju gadit baba ju ju. Zero. A ju ju gadit juve. Tu jeni mësu në, në Amerikë ju. Non dobbiamo pulire, figo. Cadute. No, già levinato tutto. C'è solo sta cosa del gelato da pulire. Ha, me plotësova këtë mund të... Nutella. Ky Bobi hiku kë, Krisi bythën kë. Hiku kë, normal. O njerëz, ty për 5 minuta sa të rregulloj çik këtu gjendjen. Hajde. Ik më më nuk më do kari, blok, nuk më do kari me i dhon. S'më do kari. Nuk më do kari. O Bobi, do gjush ato avionët apo si e ke hallin, mër? A të filloj unë. Bravo, butta tutto nell'immondizia. Amore, c'è già quel sacchetto, riempilo. No, è pieno. Quello è pieno. Ma che pieno, pieno, dai, pieno, un corno, butta. È un co- Butta. Visto, è pieno. Po iko, Bobi, se nuk hyna jo, Bobi, po hajde. Ah, thash nga vje ky ftohti nga ajri kondicionum. Ti sembra pieno? Ah, quello. Ti sembra pieno? Zot na jam shumë nervoze. O, Bobi, gjuj dy avionat të qetësom, se më kanë vjedh 50 euro sa hapa syt. Aplikacioni, abonimet e këtyrve. Qifsha robt. Eh, Fala piccola. Fala piccola. Cicchi cicchi. Hammer Bobby! Buttate via tutta l'immondizia che vedete. Tutto. Sa nervoze jam, po jam nervoze lal se nuk hedhin një pjatë, nuk hedhin. Nuk hedhin një pjatë la majtë e mi. Normale që jam nervoze. Ky hy me foto ky, hape lojën hape. Na qa rroçkën shumë. Aha. Kur hy me Ramën ky 200 pikë, kur hy me Ramën ja thot. Lasciala lì, ti ho detto raccogliete tutta l'immondizia che c'è in giro. Immondizia. Sul mio tavolo, dai, tutto, buttate. Facciamo pulizia. Immondizia. O Bobi, po hajde, o Bobi, hajde, o burr. Hajde mos e merr vesh Ramo, hajde. Gjuj pra për kalamajt e gjo. Ke vetë fmi. E din ti sa duan kalamajt. Së ngopën në i herë ta. Ta është kjo. Tutto quello che vedete buttatelo via. Sì. Che dobbiamo buttare l'immondizia. Ah, Bobby. Noi i sacchetti che ci servono, me gru? Oi gru! Ma questi sono rotti. Chi è rotto, mo? Loro. Papà. No, kësaj si flitet. Vazhdo, continua, continua. Kësaj si flitet kjo, Igor. Igor, kalamoni keq. Igor, kalamoni keq. Një lavë me e tonë shanë. Aha, po, po, hajde se më preke. Ma preke bythën. Hajde. Kanë hi kohët kur preke për ju. Ju doni vetëm lega unë, vetëm me më zhvat doni. Ah, Forca. Ku është Bobi, a? Këtu që e ka. O, Bobo, hajde mër burë se po qa goca do lek. Ti ha blok, ta qi mami në byth, hajde. C'è qualcos'altro in giro? Non ho fatto verso. Aman, moj aman. Okej, Mati, vai buttare sta immondizia. 100 pik, një zemër, hajde Bobi. O Bobi, 100 pik, o Bobi, hajde. Hajde më se po vritemi për 5 euro, po vritemi mëre. Ascolta, prenditi quello del McDonald's. eh. Se me të prit ty, unë kam pjell 7 herë tjera. Le ciabatte figurati, eh? Optional, eh? Sa nervoze jam, shia, rob po shfryem ke kalamajt e shkret. Ah, me dat. Ok. Bravo. Pigliati questo prima. Buttala dentro al cestino. Bravo, amore mio. Ah, che c'è mamma jota. Mirë që kam të që më mon. Iko Bobi, 100 pikë. Aj. Dentro, eh? Gjuni më në gjo, kopraca. Duhet t'ja për restart edhe tullëm. Tullëm. Volete i ghiaccioli? Ci mangiamo un ghiacciolo? Ghiacciolo. Speriamo che non si sono sciolti però. Ghiaccioli. Kjo rrin kamerë me shoqët e veta na ngjojnë gjithë. Mammi. Amore, domani ti devi mettere la cuffia in piscina, va bene? Cuffia. Sì, perché ho paura che ti, ti si mettono i capelli. Tutti la cuffia. Ti si mettono i capelli nella pompa, amore, è molto pericoloso. Ho, me- ho fatto una coda. Lo sai che sono morti dei bambini in piscina? L'hai già detto. Te lo giuro sulla mia vita. Non sto scherzando. Che gusto volete? Ah, boh, questo. Quindi ti devi mettere obbligatoriamente la cuffia, se no non ci vai. No, io sì. E anche Ci metti la cuffia? Anche una cosa devi fare. Cosa volete? Limone? Fragola? Fragola. Menta? Fragola. Arancia? Arancia. Vuoi arancia? Bravo. Rossa. Ma mori fragola, piaceva kaj tjetër. Tu cosa mangi? Io i limoni pasta al sciroppo, anche io la fragola. Tutto limone hanno messo, tutto limone. Tutto. Dio buono. Una fragola, boh. Sa mami mirë që jam. Vetëm se jam nervoze. Sa të bëj? Kështu është kur je vetëm. Ndje si mut. Ti japi restartu në zemra? Hajde ta hap dhe një varikarin. Sa po vjen e një. Allora. Allora ci mangiamo. Mettete qua le cartacce. Qua dentro. Dove l'avete messa? La. Là non è un cestino quello tesoro. Pesci in pig, giù e pesci in pig, hajde, giù. Qua dentro. Non sta. Ah, quello, ah, sì, quello è l'immondizia, è vero? Aspetta, adesso mettiamo la fragola. È immondizia quella, vero? Cosa c'è dentro? È imbonito. O di brano, zemër, ke një këtë bëj follow shpirt. Një këtë bëj follow. Mhm. Që? Mësohet sa mire ha? O mos se kish met pa pare me të fitoj në sen edhe. Hajde di bran, një mi pikë të bëj follow. Hajde, një kë. Një kë mëre, se jam nervoze. Gjithë njerëzit janë plazh. Unë s'kam bo plazh, as me pushime, as në shtëpi, as karin tim. Më ka mallku zoti. Ok, posso lavorare io ora? Vado. Io voglio il Bravi. Non sporcate in camera, eh. Ah, mi porti anche il mio cellulare che è sul letto, tesoro? Mm? Arriva. O di brano, ton kisha zemrën unë ty. Gugu. O ton kisha karin. Gugu. Një mi pike ke follow, o di bran. O ton kisha marrën e karit. O, po, po, prit se mos jam në kurish nga jepta. Një mi pik. Ha, Bobi, ha, gjujna i gjo për kalamajt, o Bobi. Rama është të bë shtëpi se rru ka me hy më në TikTok. I qa lek meti me Western Union zogu. Nga e ka gjetë ato lek ai, se ka një mu që punon. Meti ka dy javë që është duk. Mos ha live. I ka ka se një kullore është me qa bythën. Ik. Qa kullore është kjo? Kjo është ujë, bilës. E grime. Hajde, forca. Mm -mm. Mm. A, di Branton Shakari, një kë zemër, një kë, sa ke gjujtin? 200 pikë e gjujt. Hajde, 1000 pikë. Edhe 700 pikë ke follow, hajde. Hajde, Bobby. Ua, Bobby. Bobby. U myta. Ma ngece fyta kullore, kjo normal. A Bobby, nga ty pres një avion. Ta gjujta pa dashje. Po thashu, po këtë që pati kë. O, ishalla zot, e shty pra pa dashje. O, ishalla zot. E shef që ke lek pra. Ke lek, ke, je për të vrapje, dion. Ti s'don. Ti nuk don, jo se s'ke. Ua, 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 ua. Faleminderit çuna, di brande 700 pikë ke follow, hajde. Tashi do bëjmë një gjë të bukur. Bobi, vazhdo shkrujti, vazhdo. Një sekond. Se kam një surprizë. Kam një surprizë për Bobi, një sekond. O di bran 700 pikë ke follow. O Bobi shtype këtë se ke falas. Shtype. O i shive ropt. O budall është me akull re shife is um, si thut gaçolo në anglisht. Iza është vapre, ua, qa budallaj, shia ropt. Okej, po e haj këto. Shia ropt. Kjo është akull. është uh, ice me shije, me lëng. Nuk është as akullore. O Bobi janë 45 gradë këtu o zemra, nuk janë, nuk kemi në Amerikë këtu. Shife sa janë, 34 janë sot. Kemi vap. O di Bran 700 pike ke follow di Bran, hajde. Konadit janë, po, ato të Konadit janë. Hajde o di Bran tong shakarin. Ah, tong shakarin! o tong shakarin follow e ke di Bran, o di Bran të bëna. Iku kjo. O di Bran të bëna follow, di gjo. Ua, flokët e mia. Të bëna follow tani me 1000 pikë një surprizë në privat. Me një k. Hajde. 1000 pikë surprizë. Ta bëna follow, a? Mm. Ato hëngsha bolet. S'më le Bobi me me hongër. Nuk më len. O Bobi, po do eksitoj giftert e mu, unë, o Bobi. Se i ngrefët kari këtyrve. O Dibran, 1000 pikë surprizë në privat Dibran, o shpirt, o zemër, o tongsha bolet. Follow të ndoqa, të ndoqa, të ndoqa jemi shok. E kupton. Hello, hello. O, lot. Qa kurve jam? Jam shumë kurvë. Nuk e di nga kam dalë kështu. E di pse jam kurvë një, se kam qenë 10 vjet e martume, nuk jam kënaq ndonjëherë, nuk kam shiju ndonjëherë seks, nuk kam shiju ndonjëherë karin, nuk kam bo qejf ndonjëherë. Por naj kur u ndava jam bo super baxhell. 1000 pikë Dibran, do të hypi sipër rroçkës. Ke një surprizë Dibran, 1000 pikë. 1000 pikë, hajde. Më mori 50 euro, moj, më mori 50 euro sa hapa syt. A je dream si ja qifsha motrën. Mos i hëngsh lekët. Më mori 100, po 50 me ktheu mrapsht, se i mora në telefon. I kërcënova. O, sa jam mërzit. O, Dibran. 1000 pikë një surprizë në privat, ke një video shumë të bukur. Do të knaqesh o zemër, do knaqesh. 1000 pikë të lutem. Një kë, hajde. O, di bran, një kë, o të hongë shakain, gjuj tren tjetër. Gjuj tren. Kush ka dhënë 1400 euro? Po jo, mi se thot aty abonimi, hapët abonimi mas 10 ditë, s'kan faj ato. Nuk kanë faj ato. Thot hapët abonimi, iku Bobi, mund të hajmë akullore. Po. Dibran, gjuj tren, o zemër, ke një surprizë. Dibran, hajde zemër, një tren edhe ke surprizë. 10 pikë. 10 pikë, 10.